Për qëto po ta marrë lakmi. Është hapësinë e mirë. Edhe pomja ku ka e bukur. Hej, to ku maru vetë. U dali, jo mirë, te dikun, po jo, mirë. Jo, mirë, vallaj, po perfekt e pas ke bo. Kam edhe do blet. Sherna edhe sa bukur e ka bo, si dhe, veç sherna. Më lorë shumë dikun, ka herë është veni lagësht, ka një rokë shi, edhe atëherë kum, me kum nisë asaj, ta marrojmë qëtu e, qëtu i kum mjellë. Pak qep, pak hudra, pak patate, E qëtu kejt ka pak. Pak pem, mirë na me shortim ka pak, aty ma. E qëto që ishe marove, sa e ki maru veta? Hej, to ku maru vet. A me punëtor? Jo, jo, e ku maru e, nga, më ka një mu, do shok. Ka pak, shtë po, ama më përgjithësive. Një djalë, për shembull, ka pak, edhe mirë po e ku maru thuj se vet. E ku maru e, arsin mu më vizitu mu këtu, shumë Shumë, miq, farefis, masi që kesh smut, kjo i bjen para 8 vjete, edhe ullë shumë, për shembull ullë shumë dikon, ka herë është veni lagësht, ka një rokë shi, edhe atëherë kum, me kum nisë asaj, ta marrojmë qëtu e, e kështu që U dali, jo mirë, te dikun, po jo, mirë. Jo, mirë, vallaj, po perfekt e pas ke bo. Kam edhe do blet, Më, më si po thojnë mjallë e mira, din, edhe ato. A po bojnë blet? Po qëre, jam fillestar... Dika, dika, si shumë të bo, që një dy vjetë? Jam fillestar me to, i kom blet dy copa, i kom tasha për 20 copa, po, po më varke krejt pi, pi kohës. Për shembull vitin e kalu nuk konë dobt, si vjet se dim qysh merr, Pra jena në ku shumë, fëmijat janë mirë, që tash janë dalë mirë, po punojnë ka pak. A hypëm? Hajde, Hajde të këshyrë me arkitekturën, ja, na ke bo? Kjo është e thjesht, po... Jo e thjesht vallaj, po... Jo e thjesht, po perfekt e pas ke bo. Më pen, po, sa i bone me bo? Vallaj, bre, ndo, kështu në vazhdimisht s'kum punue, po kjo thjesht, Qëra? Vallaj, baci ve bit, për qëto po ta marrë lakmi. Është hapësinë e mirë. Edhe pomja ku ka e bukur. Nalësia, nalësia mbidetore qëtu ku jem është afër 900 metra. Afër. Ajri është i pastër. Ti qëtu rri? Unë po tanë kohën gati kaloj qëtu ma shumë. Qëtu po kalon, a? Kafe po qet. Po, kafe, çaj. Plinin e paske, hajde nal. Hajde e këshyrë me kafen dhe bacit vebe. Me dru, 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 a? Kjo? E vesh pi jashtit. Po, po, kjo këtë me dru, a? A mo kështu, jo me dru të blem. Ja, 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 kjo është me material të riciklu. Bile, a din, më të thonë bash, se të kallzoj këtu mrena. Për shembull, çka kum pas, i kum rru dritaret atje te shtëpia, i kum pru këtu. Po, a? Këtë është material të si Sherna edhe sa bukur e ka bo si vede, veç sherna. Merë një pamje të pamjes që shdoket. Që...